Munda me fol. Ashtë të vërtet? Po. Na kem pas raste kur s'na kanë tregu që për kanë po fute, edhe i kemi dënu ato raste. Edhe mënyra se si na e kemi zbulu që ti e të u fut për Marcelin ka qenë për shkak të ngjarjeve që na i keni tregu anash, edhe i kemi lidh ato copat edhe i kemi kuptu që ti po futesh krejt për një arsye tjetër. Pikrisht, pikrisht, kjo që ti ke apliku si banor pa i tregu produksionit për të vërtetën edhe qëllimin ton, i jep Marceles të drejten që mrena 24 orve me tregu a don me të pas banor aty apo jo. E keni... Leo, i keni vetëm 24 orë për me na dhonë përgjigjen Marcela. Donë që ti të jesh banor aty apo jo. Ti nuk je banor për 24 orët e arshme, dere sa ajo të na konfirmon se a donë që ti të ketë aty banor apo jo. Kjo është dënimi për ty për shkak se s'na ki kalzut vërtetën. A bën me fol, Valen? Sigurisht që po, vazhda, Leo. Ja, japim 24 sekonda, da ta kryjmë ma shpejt. Ta që sigur, ta? Tik tak. Shesh, shesh, shesh. Kjo pra ishte pasoja e mos sinceritetit tënë, Leo. Po me këtë vetëbesimin e ti, po duke që është shumë i sigurt. Po, Valen. Edhe Marcela, jo 24 sekonda, po edhe 2.4 sekonda në një ambient të mbyllur në në di përgjigjen. Po kur dilni prej asaj dhome, kimi u ballafaqu me shumë banor me bardhën edhe me ngjarjet e javës fundit. Kështu që unë prapë mendoj që për 24 orë se dia do të mjaftojnë, a 24 sekundë që do të bëhet 24 ditë ama tepër. Qka po ndodh, kështë qka po ndodh, në it's my home. A mu në me thonë? Vesë parat përgjigjet... Definitivisht, mu nuk më që ditë kur gjonë it's my home. Vesë tam disë ka me mungë dhe pak. Po, Leo. Oshtë të vërtet që, se kam tregu, edhe për derisa kam thonë e kam një surprise, edhe po vi me lule, edhe ajo automatikisht që me tregu që unë jem ka e që i personit që e një. Për qka ke thonë që i ki lule, t'lutam? Po, për kam qka? Thonë, lullet i kam përmjashu i personi edhe kjo të më të kështin me mëndu jo, jo. Se nuk e veshe i personi thon, që nuk e njërë. Ke thonë lullet për vajzat e shpis. Për një vajzë. Ke thonë për vajzat. Po, i kam thonë Kiki që për Marcelin direkt, është dëshmitar. Tjetra. Ke mujtë me pas thjesht simpati, po sa për atë punë. Jo, unë nuk... Nëse po i përmend... Po, unë edhe për dërsa të thashtë nuk du me... Tregona, po... tregona të lutëm, Leo, si e ke mëndu krejt këta? Si e ke mëndu që ka me shku krejt kjo? Ti futesh, edhe na kështashtë kemi pas me e zbulu të vërtet.